Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Më në fund një lajmë i mirë, ja sa lehtë mund të kuroni kollën pa ilaçe dhe pa shkuar te mjeku. Pini shumë lëngje si ujë ose diçka të ngrohtë të shoqëruar me mjalt, si kamomil, trumze të tjera. Kujdesuni që këto lëngje të mos jenë shumë të nxehta, sepse në këtë mënyrë, gryka juaj mund të irritohet. Blini ujë të oksigjinuar dhe filloni të hidhni atë në ujë 4-5 herë në ditë. Kjo metodë nuk është e lehtë, por është shumë efektive. Kujdesuni që të bëni disa herë dush të nxehtë me avull. Avulli ndihmon në hapjen e undëve dhe në çlirimin e organizmit. Për të krijuar më shumë lagështi, vendosni një peshqir të lagur ose një enë me ujë mbi kaloriferin e nxehtë. Gjatë gjumit, vendosni 2-3 pika ekualipt poshtë hundës në mënyrë që të merrni frymë më lehtë. Në një tenxhere mund të zgjeni ujë me trumzë dhe ta thithni avullin e saj. Të gjitha këto teknika të lehta mund të ndihmojnë në lehtësimin e kollës në kushte shtëpie. Kolla është një instrument i domosdoshëm për pastrimin e mushkërive nga substancat irrituese dhe sekrecionet e tepërta. Ajo mund të largojë bakteriet dhe të parandalojë infeksionet. Megjithatë, kolla mund të bëhet shumë e ashpër dhe mundësisht problem për rrugët e frymëmarrjes. Gjatë natës, ajo ndërpret gjumin dhe pengon pushimin e organizmit. Kolla gjatë natës mund të frenojë nëpërmjet medikamenteve, ndryshimit të stilit të jetës dhe disa kura natyrale. Tregoni kujdes me higjienën. Sipas të dhënave, kolla mund të jetë më alergjike, e nxitur nga pluri dhe substanca të tjera, të cilat shkaktojnë edhe testima. Për këtë arsye rekomandohet që dhoma e gjumit të jetë më e pastër dhe mos ketë pluhur. Në të duhet të mbani sende të cilat nuk mbledhin pluhur. Dhoma e gjumit duhet pastrohet mirë dhe çarçafët duhen ndruar dhe duhen larë me ujë të nxehtë të paktën një herë në javë. Ekspertët rekomandojnë edhe dushin e ngrohtë që trupi të çlirohet në mbrëmje dhe të largojë të gjitha mbetjet. Çrregullimet tretëse si urthi mund të shkaktojnë irritime të fytit dhe kollë që bëhet edhe më ashpër, sidomos gjatë natës. Shmangni ushqimet që nxisin këto çrregullime dhe mos hani ushqime të paktën 4 orë përpara fjetjes. Çaji me mjalt. Çaji ngroht me mjalt të zbut fytin, eliminon acarimin e tij dhe shërben për shpërbërjen e sekrecioneve. Çaji duhet pirë disa herë në ditë. Mund të kombinohet çaj i maljit, kamomili ose dafina. Kolla përkecohet kur qëndroni shtrirë në mënyrë të drejtë. Sekrecionet mblidhen në fyt dhe shkaktojnë në kollë. Prandaj rekomandohet që të flini me kokën pagas të ngritur për të parandaluar kollën gjatë natës. Uji me krip shkrin sekrecionet e mbledhura në fyt. Sipas të dhënave, rekomandohet të bëni gargar me ujë me krip çdo mbrëmje para gjumit në rast se keni kollë. Duampirja është shkaktari i kollës afagjat, ndaj lënja e duanit zbut ashpërsinë e kollës. Astma ka të bëjë me inflamacionin që ngushton rrugët e frymëmarrjes. Kolla është një prej simptomave më të përhapura të astmës, ndaj medikamentet për këtë çrregullim mund të lehtësojnë në kollën dhe frymëmarrjen. Këshillohet të konsultoheni me mjekun tuaj nëse shqetësimet vazhdojnë për një kohë të gjatë. Ky ilaç do të ndihmojë në trajtimin e kollës, rrjedhjes së undëve, dhimbjeve të fytit dhe shumë sëmundjeve të tjera, madje edhe te fëmijët e vegjël. Shurupi i qepës i përgatitur shumë lehtë, është i lirë, i shëndetshëm dhe mund t'i jap fëmijëve tuaj të vegjël një imunitet më të fortë. Jepet kryesisht për kollën dhe dhimbjet e fytit, zvogëlon sasinë e mukusit dhe parandalon formimin e tyre. Përveç kësaj, ajo ka një efekt të dobishëm në shumë sëmundje të tjera. Qepa është e pasur me sjufur, acid folik, kalcium, fosfor, magnez, krom, hekur, fibra dietike dhe jod, të cilat sigurojnë të kenë efekte anti-infekcione. Baza e suksesit të qepëve ka një rol shumë të rëndësishëm në përmbajtjen e vitaminës A, B1, B2, C dhe shumë vitaminave të tjera. Vitamina A ndihmon në mbajtjen e funksionit të duhur të sistemit imunitar dhe së bashku me vitaminën B2 siguron funksionin e duhur të mukozës dhe të rrugëve të frymëmarrjes. Vitamina C rrit imunitetin e trupit,
shkurton kohëzgjatjen e ftohjes dhe stimulon rritjen e shëndetit të mushkërive. Qepët janë aktive në trajtimin e anemisë për shkak të përmbajtjes së lartë të hekurit që ato kanë. Ndihmojnë gjithashtu në uljen e kolesterolit dhe parandalojnë sulmet në zemër. Është perim shumë i dobishëm që mund të luftojë kundër ftohjes, infeksioneve dhe sëmundjeve të traktit urinar. Shija e mprehtë e qepës bën që konsumimi i shurupit të përshpejtojë qarkullimin, gjë që shkakton djersitje, prandaj është i dobishëm edhe për ftohje. Përveç kësaj, shurupi i qepës zvogëlon temperaturën. Për këtë ju duhet kjo recetë: një kokër qepe madhe dhe 2-3 lugë gjethe me mjaltë. E prisni qepën në kuba të vegjël dhe shtoni mjaltin. Lejeni të mbushë për disa orë. Pas 2 ose 3 orësh shkulloheni dhe nxirrni lëngun. Konsumoni 2 lugë të mesme në ditë, ndërsa fëmijët mund të marrin një lugë të vogël në ditë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Kolla nuk konsiderohet gjithnjësi problem shëndetësor. Megjithatë, në disa raste mund të tregoj praninë e problemeve ose infeksioneve. Kollidhja është një refluks natyral për pastrimin e fytit dhe të rrugëve të frymëmarrjes. Nëse kolla nuk largohet brenda pak ditëve, atëherë mund të shkoni te mjeku pasi e keni shumë të nevojshme. Trajtimet kundër kollës që realizohen në kushtet e shtëpisë janë të përhapura shumë, sidomos për fëmijët, pasi këto trajtime natyrale nuk kanë efekt anësor si medikamentet farmaceutike. E njëjta logjikë qëndron edhe për grashtat zana, por duhet të tregoni kujdes se gjithçka varet nga organizmi juaj. Gjatë stinës së dimrit, gjithë mund të prekemi nga kolla ose viroza të ndryshme, por më të prekurit janë mosha e tretë dhe fëmijët. Kolla është një reaksion normal ndaj një acarimi që mund të ekzistojë në fytin tuaj ose në mushkëri. Shumë herë kolla mund të shkaktohet nga një infeksion i undës ose atyre të fytit. Kolla mund të shkaktohet nga infeksione bakteriale ose virusale. Ato mund të shkaktohen nga astma, diabeti, ndotja ajrit, ajri i thatë, ndryshime të temperaturave e të tjera. Kolla mund të krijohet edhe me ndezjen e mukozës së fytit dhe të traktit kur ulen temperaturat mjaft dhe pragu inflamacionit është më i lartë, i cili shkakton kollitje. Madje edhe vetë sekrecionet që krijohen të ajo ndezin dhe shkaktojnë kollitje. Ekziston edhe ashtu quajtura kolla ngacmuese, e cila krijohet për shkak të disa ngacmimeve jashtë të traktit dhe jashtëzakonisht është e thatë pa sekrecione. Kollitja më së shpeshti paraqitet tek fëmijët, ka kohëzgjatje të kufizuar nga disa ditë deri në 2 ose 3 javë. Po ashtu është e pakëndshme, u pengon atyre që të kolliten dhe ata që e dëgjojnë mund të kenë probleme. Kollitja vazhdueshme mund të jetë një simptom e fshehjes së sëmundjeve. Kollitja klasifikohet si akute, kronike, e thatë të tjera. Edhe për shkak se është e shumë llojshme, shpeshherë trajtimi i saj përbën një sfidë për vetë mjekun. Në perëndim, kolla kurohet me medikamente të cilat bëjnë të mundur largimin e menjëhershëm të simptomave, pa bërë asnjë analizë të ollueshme si e cili ishte shkaku kryesor i kësaj kolle. Sidoqoftë, në përgjithësi kolla shkaktohet nga çekulibrim të energjisë në trup dhe mos qarkullimi i mirë i energjisë. Simptomat shoqëruese të kollës ndihmojnë mjekësinë të identifikojë atë nga pjesët e trupit dhe origjinën e saj. Për shembull, nëse kolla shoqërohet me të përzierë, shkaktari kryesor është mëlçia. Dhimbja në brinjë është gjithashtu një tregues i sëmundjes lokalizuar në zonën e mëlçisë. Nëse pacienti ka ndjesi të urinimit gjatë kollitjes, atëherë shkaktari duhet të shqyrtohet në zonën e veshkave. Simptomat e një kolle të zakonshme tregojnë se origjina e kollës mund të vijë nga mushkërit. Në bazë të një ndryshimi të ollues të kollës, mjekët japin një sër kombinimesh për trajtimin dhe kurimin e kollës, ku përfshihen formulat bimore dhe disa ushqime specifike si mjalti, dardha, kërpullat e të tjera. Por si të trajtoni kollën pa ilaçe? Në këto raste ju duhet të konsumoni rrush. Rrushi është një frut që ndihmon shumë për të luftuar kollën, pasi rrushi tonifikon mushkërit dhe ndihmon në lehtësimin e simptomave të ftohtit dhe të kollës. Një gotë me lëng rrushi përzihet me një lugë me mjalt dhe lehtëson kollën. Edhe qepa është e mirë në këto raste. Përdorimi i qepës së gjallë
është shumë i rëndësishëm për të luftuar kollën dhe për të parandaluar të ftohtin. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.